dhe naturisht këtu jemi para një ekspozitori fantastik që na ka ofruar soni fish nga markata e peshkut këtu në pazarin e ri. Siç e shikoni, larmishmëria e shumtë e llojeve të peshkut natyrisht na kujton detin, ditët e ngrohta, ekspozimin në diell, por gjithashtu edhe forma trupore perfekte që peshku na siguron, gjithashtu edhe një jetë të shëndetshme. Patjetër pa probleme shëndetësore. Flasim për rubrikën e ushqyerjes të shëndetshme dhe natyrisht përpara këtij ekspozitori un jam e manitur sepse vlerat ushqyese të peshkut patjetër që janë të jashtëzakonshme dhe aroma e detit akoma ndihet në këtë ekspozitor fantastik me produkte kaq të freskëta dhe kaq të mira që tek markata e peshkut dhe natyrisht Soni Fish i ka sjell për ne sot për të bërë pse jo dhe këtë prezantim mjaft fantastik për peshkun. Flasim për një produkt të shkërqyer I cili ka vlera absolute fantastike. Ka një protein e cila natyrisht në vlerën diku 15-20% dhe 60-80% ujë, por 15-20% kemi protein, natyrisht jo proteinat e mishit, të cilat kanë ndër yndyra të ngopura, por proteinin e mishit e cila na ofron acide yndyrore omega 3 shumë të shëndetshme për organizmin tonë. Kam bërë studime të shumta nga Harvard Medical School, të cilat tregojnë që konsumimi I peshkut është I jashtëzakonshëm për të parandaluar dhe reduktuar një sër sëmundjesh kronike, për kancerin e lëkurës, por gjithashtu edhe për kancerët e ndryshme gjithashtu dhe për sistemin ton kardiovaskular I jep një mirësi të jashtëzakonshme këtij sistemi duke na mbrojtur nga acidet yndyrore që ai përmban. Përmban gjithashtu mjaft vitamina shumë të rëndësishme, fosforin I cili është mjaft I rëndësishëm për eshtrat tona, por gjithashtu beta-karotenin, vitaminën A në formën e beta-karotenit që ndikon mjaft mirë për shikimin e syrit dhe për degjerimin makular. Shumë shpesh themi që kush konsumon pesh ka një jetë të shëndetshme, një jetë të gjatë, por gjithashtu dhe një shikim mjaft të mpret. Pasi fosfori dhe gjithashtu vitamina A e cila ndodhet tek peshku janë ndikuese fantastike në përmirësimin e shikimit tonë. Gjithashtu në sistemin kardiovaskular për acidit yndyrore omega 3 janë bërë një sër studime, shmati në një raport të Harvard Medical School në një studim që u bë në 500 persona për 26 vite me radhë, ku tregua që ata që konsumonin peshk kishin një gjatësi shumë të madhe, por gjithashtu një reduktim me 33% të sëmundjeve kardiake. Gjë që tregon dhe njëherë më së miri lidhjen që ka konsumimi I peshkut me mjaft probleme shëndetësore. Këtu përpara më kanë sjellë dy gota verë, një verë të kuqe dhe një verë të bardhë. Natyrisht, peshku shoqërohet me verë patjetër dhe duke marr antioksidant shumë të mirë nga vera, por gjithashtu duke marr dhe vlerat ushqyese që përmenda më parë nga peshku, patjetër që ne kemi bërë një përzgjedhje shumë të mirë të një vakti të shëndetshëm, dhe një vakti të mbushur plot me bumë kalorish dhe antioksidantësh. Frutet e detit janë një tjetër element shumë I mirë. Përmbajnë magnezin, përmbajnë zinkun, përmbajnë selenin, përmbajnë mjaft vitamina esenciale, gjithashtu proteina të shëndetshme, por dhe acide yndyrore omega 3 mjaft të shëndetshme për shëndetin tonë. Si shikoni, frutet e detit kanë një ngjyrë shumë të bukur, formë shumë të bukur, larmishmëri shumë të madhe, pasi kemi edhe oktapodin, duke na dhënë vlera ushqyese të jashtëzakonshme dhe të mrekullueshme. Prandaj ne të gjithë këshillojmë që konsumimi I peshkut duhet të jetë minimalisht 2 deri në 3 herë në javë, por gjithashtu duke u konsumuar mishi, natyrisht ne kemi shmangur ndoshta yndyrat me origjinë shtazore, flasim nga mishi kuq, por gjithashtu kemi marr proteinat e duhura që duhet, ka pak karbohidrate dhe gjithashtu të gjitha vitaminat esenciale dhe aminoacidet që ndodhen tek konsumimi I peshkut. Në stilin e verës, natyrisht duhet jemi të kujdesshëm që produkti të jetë sa më I freskët. Duke qenë sa më I freskët produkti, vlerat ushqyese janë të ruajtura dhe janë të konservuara. Siç e shikoni, këtu I mbahen në freski, produkti është sapo ardhur në treg dhe vlerat ushqyese të saj janë të jashtëzakonshme. Është shumë e rëndësishme pasi peshku është një ndër produktet I cili mund të krijojë toksikime të ndryshme në rastin kur ne nuk jemi të kujdesshëm në ruajtjen dhe konservimin e tij. Ndaj I ngelet tregtari që të jetë mjaft I kujdesshëm në ruajtjen e produktit në mënyrë që mos të ketë toksikime, pasi jemi në stilin e verës dhe toksikimet janë të shumta nga konsumimi I një produkti që nuk është I freskët. E shoqëruar me sallatra të ndryshme, e shoqëruar me perime të ndryshme, e shoqëruar me risotto, me frut, me makarona ndoshta, peshku zë vendin më të rëndësishëm në kuzhinat tona, sidomos në këtë stil vere. Dhe e shoqëruar pse jo dhe me gotën e verës, patjetër që është një zgjidhje shumë e mirë për këtë ditë të nxehta. Unë ju ftoj personalisht që të jeni pjesëmarrës apo blerës konsumator të peshkut, sidomos
këti që ne po ju e servirim sot për këto vlera ushqyese absolute dhe fantastike që ai ka. Marim dhe një kategori tjetër, është kategoria atyre që duan të umbasin pesh. Unë shpesh herë në regjimet ushqimore, pa titër që e rekomandoj konsumimin e peshkut, pasi përmban shumë pak kalori në fakt. Përmban acidin ndyror omega 3 mjaftë të rëndësishme, por përmban pak kalori dhe gjithashtu ajo përmban proteina të cilat janë lehtësisht të tretshme. Pra nuk është se kemi probleme me tretjen kur ne konsumon peshkun. Dhe një porcion duhet ketë shumë pak kalori, pra mjafton që të konsumojmë një porcion rreth 120-125 gram pesh për të marrë jo shumë kalori, por për të marrë vlera ushqyese absolute. Kështu që në rast të dietave mos harroni që peshku është një ndër produktet i cili nuk duhet të ndahet në dieta për të pasur një dietë mirë ekuilibruar, të balancuar dhe gjithashtu me vlera ushqyese të jashtëzakonshme. Të gjitha vitaminat dhe minerale, zinkun, selenin, magnezin, por gjithashtu vitaminat B kompleks, vitamina A, vitamina C dhe ajo çfarë është më e rëndësishme, vitamina D, e cila sintetizohet nëpërmjet lëkurës nga rrezet e dietës, por në ushqimin e gjejmë shumë pak me shumë mjet. Por peshku e gjen me e kemi me shumë mjet tek peshku dhe kryesisht tek salmoni, sardelet dhe skumbri janë ato që kanë vlerën më të madhe ushqyese me acid hyndyror omega 3 së bashku me vitaminën D. Kështu që për të gjithë personat të cilët kanë probleme me deficiencën e vitaminës D, Alzheimer, Parkinson, sëmundje mendore, nervore, por gjithashtu edhe ato që duan të umbasin peshk, le të përzgjedhin peshkun për të pasur në menyn e tyre një vlerë ushqyese të jashtëzakonshme. Do përgatisim një linguine me aragost. Në fillim të përgjësim burdën me pak vaj ulliri, ekstra të virgjë. Pas ka vërtisim pak kudra, hedhim aragostën e tigan. Shkuem me verë të bakë. Dhe I hedhim buljon nga peshku e lem të zirë për 2-3 minuta. Hedhim pastat në bolitor të zirë. Pastat të zirë për rreth 3-4 minuta në bolitor, pjesa tjetër të zirët me aragostin. Pasi pasta ka zirë rreth 3 minuta, 4 minuta në bolitor, e hedhim që pjesa tjetër të zirë në tigan me aragostet. Kjo është linguine me aragost e përfunduar, koha është 10-12 minuta. Tani do të përgatisim një pjatë me karpaccio levreku, karkaleca krudo, skampi krudo dhe karkaleca të puq krudo. E rëndësishme për përgatitjen e kësaj pjatë është që produkti të jetë shumë i freskët dhe vaj të jetë vaj ekstra virgjë. Kjo është pjata jone përfunduar, ju bëftë mirë.
Tu kemi përgatitur një pjatë me kalamar në zgar, oktapod në zgar dhe karkalec vjolla në zgar. Për ëmbëlsirë kemi përgatitur një krem brûlée.